یہ مکسن جنرال کون ہے تھا کیا میں بہت کر دیتا ہے تم شروع کیا کو پارے تو کوش چتا بو تو تک لگتا ہے یاش کی نہ دارین تم زوش کو پچ گیا بس پیے تھے Çatı darin zanta bir klasız. Kyo sigure yasak yok. Kavet malifa problem hiç. Sana ka problemi kto. Çar kto çik ati kom klasını. Ara kto hincat ma von sem. Çek kuru itar kto kuru cale. Ko. Çek çatı oş pasi mi himek şu bu kan şep. Mamir yo. Po një pak në semt, ashtak që ju qësh është gjendja. Se në të përpara të rëtan? A, të gjendja. Gjendja katastrof të lot. A, kam sot të tarë, dam të tarë. Shaj të në qështë? Mirë, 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 mirë. Që i sa të në son, të njën e dhe që gjithë mund të abetë të zinë të tyra. Se i kemë të qështë dhe që kërë kështë këllëvani. Shaj të vë këtë? Çe prostresha, çe el shabone, hajde shabone! Eva prostresh! Eva prostresh! Eva prostresh!